fyerje kur të mbaroj fjalën merre fjalën zoti Balla tani sharrit dhe ofendimet mes deputetëve të opozitës dhe majorancës kanë bllokuar dy herë seancën maraton të kuvendit gjatë kohës që diskutoi kërkesa e PD-s për hetimin ndërkombëtar të çështjes Çez. Ish-kryeministri Berisha i është drejtuar deputetit Taulan Balla me akuza fyerse duke i thënë atij se pushteti i qeverisë ka mbetur në dorën e çakeve dhe përdhunuesve. Meqense nxjerr këtu çakallin e akuzuar për përdhunim dhe përpiqet të lehtësoj, krimet monstruoze të tetërve të tij. Por i menjëhershëm ka qenë edhe reagimi i deputetit socialist, i cili duke ironizuar moshën e ish-kryeministrit, ka treguar se nuk i bën përshtypje asnjë nga sharrjet dhe ofendimet e tij. Kam shumë miq e kolegë që më thonë, ke gjetur një të ngordhur dhe merresh gjithë ditën me të. Kaq ka mjaftuar që deputetët e majorancës të bllokojnë foltoren e kuvendit dhe të kërkojnë që balla të largohet që aty e të tërhiqet. Thua qohes këtu dhe thua përdhunus. Edhe pse drejtuesja e seancës Valentina Leskaj bëri shpesh thirrje për qetësi dhe me gjithë forcat e gardës së Republikës brenda në sallë, demokratët nuk janë tërhequr, madje deputeti Flamur Noka ka shkullur me forcë mikrofonin, çka ka sjellë edhe ndërprerjen e seancës. Kreu i grupit parlamentar Gramoz Ruçi u ka kërkuar të gjithë deputetëve që të ruajnë etikën parlamentare. Kushdo që vlerësohet sipas rregullores, që shkel etikën parlamentare, të ndëpritet fjala dhe në qoftë se e tepron, të përjashtohet seanca sipas rregullores. Kushdo qoftë ai. Por pavarësisht këtyre thirrjeve, akuzat dhe ofendimet kanë vijuar. Sepse ky është i vetmi që përdoret nga Edi Rama. Pse shkrihen të tjerë? Shkrihet asnjë. Kthe ka me dosjaj. E ka për dosje. A është normale që motra e tij të shkojë zëdhën se Bixhosi? E lëshoi mandatin e deputetit nëse vërdeton gjë të tillë. Të të vi turp. Demokratët tentuan të bllokojnë sërish seancën, por ndërhyrja edhe një herë e zotit Truçi bëri që ministri i Energjisë Damian Gjiknuri të marrë fjalën. Kush është e vërteta? Çfarë ju bë Çezit? Dhe për këtë po përgatisim edhe kallëzime për katës, e para njëri është dukur dosja e privatizimit. Nuk gjendet dokumentat themelor të privatizimit të Çez. E keni zhdukur. Dhe kryeministria, godina e kryeministrisë nuk ka zhdukur protokollin, zotria, po shumë fshehtë do të bëhet publike. Jam futur në këtë çështje me kërkesë të Bankës Botërore në vitin 2012. Dhe kam mbrojtur atë pozicion që të mos i bënja, mos i lija mundësi Çezit që të fitonte në një gjyqë ndërkombëtar apo arbitraj ndërkombëtar. Akuza e Ministrit e Energjisë është dukur dosja originale e privatizimit të Çez dhe së shpejti do të bëhet një kallëzim penal për të çështje. Vjen në një kohë kur kontrolli i lartë i shtetit ka çuar për ndjekje penale gjiknurin dhe avokaten e shtetit Alma Hicka me pretendimin se shkaktuan një dëm prej 475 milionë eurosh në marrëveshjen e qeverisë me çekët.